Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vetëm aplikoni në fytyrë këtë mask dhe do të shihni se si qimet e fytyrës suaj do të zhduken me njëherë. Për të përgatitur këtë mask, ju nevojiten miell misiri dhe pluhur shafrani indie. Shtojmë 2 lug ujë. Përzijmë më mirë. Të gjithë këtë mask e vendosim në sopë për 10 sekonda, duke e trazuar vazhdimisht. Konsistenca e saj duhet të jetë trash si një pastë. Aplikoni këtë mask në drejtim të rritjes së qimeve. Vetëm aplikoni një shtresë të hollë në drejtim të tyre. Mos e përdorni një herësh në të gjithë fytyrën. E lëm të thatë për 20 minuta dhe pastaj e heqi. Bëjeni këtë veprim pjesë-pjesë dhe do të shihni rezultatet. Lini komentin tuaj më poshtë dhe mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë.